kjøre den nå, man sparer det, så ser vi ned løypet. Se këto, fatë mirë sështë do të më kohën løypet nå. Po, këto, ata të ben ves, I kanë qitë dërvarë kësene që së bëja hek I kur. Që më përvejt e vë nëjtë gjithë, kur të hypi në kërë, e fjolla, në kërë, tjetër. Se së tarë që më kërë. Mirë se ardhët me një video 3, unë jëmë Donart Krasniqi, kamermoni jëmë personal është Donart Verishë. Sëtë kema me shku në Shkup, me Dajushin e Lejlejmi, në paket. Pëlla, a ma bë halal, oj zemër, nëse ty të kam një ndu. Franka? Kini pojës. Je kena me shku. Shumë jam I bukur, qaj. Se mund së më kini pojës, dhe I që tasht, ja u lash pak. U kësmet Allah, herë tjetër. Po po, dikur shkojnë ana. Dikur kësmet, kena me shku, kur nuk e di. E dhe të erë fu, vlo. Me luona, me tigra, me kaproj, me... Edhe me joni një kuna. Maj miri vi majmuna! Par bështej... Nuk si majmuni ri, vitit 2020. Qa po thët qëte? Qa po thët? Pyrja papore për... Për majmuna! Për shërë Ollë tina masër e kina hyrim fritë Edhe kina të rezervume Gëve shpak E ki pytje për 5 sekunda Shfar kofshë që kjo? 4 3 2 What the fuck? Spa o s'ka më rrjeq O pa O pa O pa Kretë Bro. Për zej, për në që të marë të mbaqë, e? I këtë jash dole. Qa që këtë esh? Pand. Lemur, jo. Lemurida. Momalia ka ka, momalia. Lemurida. Gjështunaz. Gjështunaz. Qëfar mëndimi ki për gjarë për e një? Ha? Kur farë, o. Pse? Së më ndihesh. Një që atje jashtë është një madhë I bordë. Marë ne e më një harë. E dhe mbibë së tuta pe I gjarë neve. Ha? Më harë rëgut të njëtën. Alo! Apo njën asë po njën. Tërra, tërra, në duhë në me të jë. Ajë, jë, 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 Kena orë për disa arsyje, arsyjet janë, kena orë një taku... Kena orë një taku disa shokë shoqe dhe ma dje disa femra që I kemi posër, këtu e shenë pari. Qa pas ka qëtë, Donart? Qa pas ka qëtë? Dele, da esha për kopëm një e bujna kurban. E, dhe qam simbolizën mu. Qka të simbolizën ti? The goat. The goat, baba! The goat. The king of the jungle. A mund me ra? Just stop! Just stop it! Stop! No! Just stop it! Pse u mërzit libri matematikës? Pse u mërzit? Pa. Se ka po libri në gjuhët Shqipë. Ja, se ka shumë probleme. Nice. Hajde dhe është, pse kinezi shkën në kinemon me bicikl? Me bicikl në kinemon. Pse me bicikl? Për një Himalaj. Me po film. Në ta bëjtë stytje. U, kje ta kënë Dele, në Dele I thështë u kitë. Në kanë ikë ato. Qa I thët u kitë Dele? Dhe dhe I herë? Delja, I thët ukit, po, më kanë ikë atë ua, përdim. Po,
Qa i thot u kideles? Ja, u e zdi vica, one. I thot a ja ti... Ja, së... Qa i thot? Ane, a ma një përgjigje? Për ashe i thot... Shtë shku shumë... Ani, të tu... Po dhe ato, po uve di për ato, po... Qka i thot e i mas një së di? Për bëmbe... Boring! Ja, dhe së zdi për... Shena për momentin Krasniq, jem tu hy. Opa, maj që drejt. Po nolme me qovube. Kusht ta me shim? Këtore bir se... Leva se mëse qëpite. Kamer mundat e lëllë fort burr. Pa ndire të shumë shime video në radhës.